Jemi sërish bashkë të nderuar shikues, tani gati për të zhvilluar edhe bisedën e dytë, tashmë me neve, na është bashkangjitur Kushtrim Krasniqi, zëdhënës të Komitetin Olimpik të Kosovës, dhe me të pikërisht do të flasim për aktivitetet, për atë se si e kanë lënë vitin që sa po e përcollëm dhe cilat janë planet për 2023-ën. E planet janë shumë, besoj, Kushtrim, mirë se jeni. Faleminderit. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Faleminderit. Faleminderit shumë. Kushtrim, po fillojmë. 2022-ta ka qenë, kemi pasë kryetari në emisione dhe nga ka tërgu shumë aktivitete. Keni qenë jashtë, ma dje jemi lidhe live njerë, nësa më kujtojtë. Si ka qenë në pikat shkurtra vitit 2022 për juve? Ishte një tjetër vit i suksesshëm si në aspektin e Komitetit Olimpik të Kosovës, po ashtu edhe të sportistëve dhe gjithë sportit në përgjithësi. Kemi marrë pjesë në gara të shumta ndërkombëtare, ku natyrisht suksesi nuk ka munguar dhe kur themi suksesi, duhet veçuar lojrat me zëtare o ranë 2022 të mbajtura në Algjeri, ku kemi fituar 6 medali për i tyre 3 të arta dhe 3 të bronza, për i tyre 5 nga sporti gjutës dhe një nga boksi. Po ashtu kemi pasur aktivitetet të ndryshme vendoret, ku kemi promovuar lojrat olimpike, pastaj nga sportistët e sporteve të ndryshme, kemi shumë medalje si botërore, evropiane, ashtu edhe në garat balkanike, ku kryesisht fjallin kryesore ka pasur gjodja, por naturisht edhe boksi që ka pasur vitin më të mirë të tyre falje dhe suksesit më shtuar të Donjeta Sadikut në kampionatin botëror dhe evropian. Pra në përgjithësi një tjetër vit i suksesshëm, por naturisht na pret edhe një tjetër vit sfidues. Mirë, do të flasim pastaj për 2023, ndalim pak nga 2022-n. Keni pas koncentrim te fëmijët shumë në aktivitetet e juaja. Keni pas shumë fëmijë dhe është kjo politike e komitetit që me të vërtetë investohet në fëmijë aty ku sporti duhet të jetë primar, ndoshta për shumë talent, ku edhe nga fëmijëria vetëm vrehet ai talenti në çdo sport. Realisht politika e Komitetit Olimpik të Kosovës është të promovoj vlerat olimpike dhe ta masivizoj sportin në Kosovë dhe masivizimi sigurisht duhet të filluar nga grupmoshat e reja. Prandaj qëllimi jonë është të realizojmë të zhvillojmë aktivitete të ndryshme ku i angazhojmë fëmijë të ndryshëm duke nisur nga parashkollorët. Shembull mund ta marrim ditën ndërkombëtare të sportit për pasje dhe zhvillim, pra 6 prillin ku kemi angazhuar rreth 2000 parashkollorë të institucioneve parafillore të Prishtinës. Kemi zhvilluar aktivitete të ndryshme në parkun e Gurmis ku kemi promovuar sporte si futbolli, karate, basketbolli, tenisi apo sporte tjera ku shumë fëmijë kanë praktikuar për herë të parë këto sporte. Pastaj kemi pasur edhe aktivitete të tjera siç është dita olimpike ku kemi angazhuar fëmijë të shkollave fillore, pra qindra fëmijë, jo vetëm nga Prishtina, por komuna të tjera, me qëllime vetëm që ata t'i angazhojmë në sport, që ata të vazhdojnë të merren me sport, të regjistrohen në klubet e shteteve të tyre dhe njëkohësisht t'i largojnë nga rrugët e këqija, t'i largojnë nga telefonet e tyre ku siç dihet shumicën e kohës e kalojnë përmes seriale. Janë një prind me fëmijë apo po përdorin fëmijë telefon çast kohës? Po kjo është sfida më e madhe besoj secilit prind që mundohet me mbajt me aktivitete dhe janë shumë të mise ardhura besoj për së cilin prind aktivitetet e tila të mirë felta që i mbajnë ata dhe aktiv dhe të shëndetshëm pa dyshem se sporti është shëndet me gjitha. Edhe unë kam 2 fëmijë, vajzën 10-veqare Nilën dhe djalin 5-veqare, vajzën e kom angazhua në basketbol dhe i bëj thirrje gjithë prindve që në momentin që i regjistrojnë fëmijët të paktën e klasën e parë që i regjistrojnë në ndonjë klub të lagjës ose komunës së tyre dhe djalin tashmë jam në pritje se ku ta angazhoj dhe ku ka të kohë më shumë talent. Sigurisht se dëshira do të është në futboll, por mbretë të shihet edhe pak se ku do ta aktivizoj. Pra i bëj thirrje gjithë prindërit që t'i aktivizojnë fëmijët e tyre kur nuk është vonë, pra që nga mosha 6-7 vjeçare të paktën se regjistrojnë fëmijët e tyre dhe të merren njëkohësisht edhe me sport, por njëkohësisht edhe ta vazhdojnë mësimin. Sa e një kënaqëm në infrastrukturën për si Kushtrim? Kom të gju kryetarin që është në bisedime me ministrin e sportit që me investu dhe ma shumë në shambull tashmë është projekti për gjudon edhe për projekte të tjera. Sa e një kënaqëm si Komitet Olimpik? Sigurisht, Ministria për Kulturën dhe Sport vazhdimisht është duke investua në infrastrukturën, në përmirësimin e saj. Së fundi kemi edhe Kosova Nation, Judo Nation është një projekt madhështor për zhvillimin e më të tjeshtëm të judo si sporti më i suksesshëm në vendin tonë. Por natyrisht ne jemi të kënaqur, por kur mund të themi që jemi shumë të kënaqur, sepse vazhdimisht presim që investimet të shtohen duke marrë parasysh mungesën e madhe të infrastrukturës në vendin tonë, mungesën e palestrave të mjaftueshme për zhvilluar aktivitetet në mos atyre ndërkombëtare, pastaj stadiume, ku siç dihet kemi vetëm një stadium, i cili ashtu është që i plëcojmë kriterit minimale për zhvilluar gara ndërkombëtare. Pra natyrisht që presim edhe më të utje investime në infrastrukturë, se fundin në fund të vitit 2022 ne kemi pasur këtu
komitetin ekzekutiv të komitetin ndërkombëtar lojëran mesdhetor për delegacionin më të lartë të këtij komiteti dhe me cilët është biseduar edhe për mundësinë që Kosova një të armë të afërt të organizojë lojërat mesdhetore në Kosovë. Natyrisht jo vetëm në Kosovë, por edhe në shtetet shqinje siç është Shqipëria apo edhe mendoj në shtet tjetër siç është Maqedonia e Veriut. Dhe natyrisht brenga më e madhe është infrastruktura. Mirë, po kur dihet që deri në 2030 të paktën nuk mund të organizohen këto lojra, ne besojmë shumë edhe siç kemi marrë premtimin nga ministri Zotëri Rregulla Çeku dhe nga presidenti Avjosa Asmani, pra kemi marrë dritën e gjelbër që një të armë dhe infrastruktura do të mirësohet dhe ne do të jemi të gatshëm që të organizojmë edhe lojrat mesdhetore. Ishte e vërtet një lajm shumë i mirë dhe një arritje shumë e madhe për Kosovën, duke marrë parasysh numrin e madh të talenteve, të vullnet, që janë me plot vullnet, edhe që e kanë lartësuar emrin e Kosovës tash sa vite në për arenat më të rëndësishme sportive në botë. Përmendet që edhe vitin që lan pas, Kosova disa herë ka marrë medalje të arta dhe të tjera. Çfarë po bojnë këta sportist në për imazhin e Kosovës tash sa vite? Çfarë kontributi më i madh që ju po e vreni? Ata po e lartësojnë Kosovën në vendet më të mëdha të botës dhe në vendet që të cilat nuk e njohin fare Kosovën. Shembull konkret është Algjeria, e cila nuk e njeh vendin tonë, mirë po mikpritja e tyre ka qenë jashtëzakonshme, e sidomos duhet veçuar Cermin Hapse ku dikur rreth 50,000 tifoz brorosin emrin e Kosovës me të parakaluar ekipi ynë olimpik që përbëj nga 39 sportistë. Sigurisht se këta sportistë janë duke përgatitur për ta përfaqësuar sa më mirë veten, për ta përfaqësuar federatën e tyre, sportin dhe natyrisht Kosovën në përgjithësi në vende të ndryshme të botës. Momentalisht jemi në vitin e parafundit të lojrave olimpike, tashmë kemi hyrë në një vitin kur ata do të përgatiten maksimalisht për të fituar edhe normën olimpike, pasi vitin e ardhshëm do të kenë garën më të rëndësishme në karrierën e tyre, siç dihet në momentalisht kemi 3 medalje të arta olimpike, të trija nga vajzat të tona dhe të trija nga sporti më i suksesshëm gjithë. Mirë po urojmë që në të ardhmen të afërt kemi edhe sporte tjera të cilat do të aktivizohen, do të shënojnë suksese se ashtu edhe siç e kanë është duke ndjekur këtë rrugë boksi siç e përmendëm herë të njëjtën, por është edhe shpejtim bajuku që ka ftuar medalje mesdhetore. Por në sporte tjera të cilat ka një ngritje graduale, por që shpresojnë që shumë shpejt edhe ato do të ngjiten në podiumin olimpik. Mirë, çka do të kemi në 2023-ën prej komitetit? Keni punë shumë, e përmende projekte të ndryshme, infrastruktura, ku do të koncentroheni më shumë edhe e di që keni projekte shumë ta, po që duhet më marrë kështu një nga një. Na pret një vit sfidues si në rrashin vendor ashtu edhe në aktivitetet ndërkombëtare që na janë të shumta gjatë vitit. Fillimisht nesër do të nisim punën, do të nisim me komisionin për kategorizimin e sporteve, sportistëve dhe trajnerëve, të cilët do të nisin një proces të kategorizimit të federatave sportive, sportistëve dhe trajnerëve, të cilët në bazë të pointimit që del nga ky kategorizim do të mbështeten nga Ministria për Kulturë, Rini dhe Sport për vitin 2023. Është kjo më meritore për këta sportist me pointim që me pas sigurisht shumë, si që dim çdo sukses ndërkombëtar i sportistëve vlerësohet në Kosovë, shpërblihet përmes rregullorës së shpërblimeve, pastaj rregullorës së kategorizimit, por edhe rregullorës që i mundson pension të përhershëm sportistit, varësisht nga medalja që fiton dhe niveli i garës. Pra prej nesër do të nisë ky proces, janë diku rreth 40 federata sportive të cilat tashmë kanë aplikuar në Komitetin Olimpik të Kosovës dhe mbetet që brenda rreth 2 javësh të përfundojë ky proces, në mënyrë që deri në fund të janarit të kemi komplet listën e federatave me pointimet e tyre. Pastaj nga java ardhshme do të kemi në Kosovë një delegacion të lartë, është delegacioni më i lartë i Komitetit Olimpik të Francës, pra vendit organizativ të lojra olimpike Paris 2024, të cilët do të vizitojnë Kosovën dhe Komitetin Olimpik të Kosovës. Një prej vendeve më të rëndësishme apo jo? Patjetër, të vijë Franca është diçka një arritje të madhe, sepse edhe jo të vijë çdo kush, por vjen pikërisht presidenti i Komitetit Olimpik me stafin e saj, dhe po ashtu do të kemi edhe Komitetin Olimpik të Shqipërisë, të Maqedonisë së Verit dhe Malit të Zi, ku bashkëarisht në Prishtinë do të nënshkruhet një memorandum i bashkëpunimit me Komitetin Olimpik të Francës. Pastaj po ashtu nga java ardhshme, konkretisht nga 19 janari na pres tret gara por ndërkombëtare, është festivali olimpik dimror evropian për trin që mbohet në Friuk, në rajonin Friuli, Gjulia dhe Venecia të Italisë, ku ne do të marrim pjesë me 3 skitar të skijimit alpin. Një tjetër lajm i mirë që na pret javën e ardhshme është se Komiteti Olimpik Kosovë do të bëhet me zyre të reja,
nuk do ndrojmë shumë adrese, se do t'jemi, falënderisëm, do t'jemi në objektin e njëjtë. Sa i qesh i ftyra për këtë lëndë? Po, më qesh i ftyra se kushtet në cilinat kemi bënuar deri më tani kanë qenë jashtëzakonisht vështira, kurse tash do t'kemi aftësirë më të madhe, do t'jemi në katën e tretë të shtëpisë së sportit, aty ku ka qenë departamenti i sportit, që veprën kadrët më kërësës, dhe natyrisht që po krahas rritjes së aktiviteteve, rritjes së sukseseve, jemi duke rritur edhe me stav dhe natyrisht që kemi pasur shumë nevojë për hapësira të reja. Patyshem. Çka do të jenë sfidat, cilave jeni të përgatitur kështu që do t'ju të bëni ballë edhe këtë vetë? Cilat janë sfidat më të mëdha që ka komiteti? Sfidat më të mëdha janë që ti përgatisim sa më mirë këta sportistë që do të na përfaqësojnë gara ndërkombëtare. Ne javën e ardhshme do t'i dërgojmë sportistët e skijimit alpin në përgatitje në Itali për të përgatitur sa më mirë për garën që cilën e përmenda më parë. Pastaj gjatë verës i kemi lojrat evropiane që mbahen në Poloni, gara më e rëndësishme këtë vit. Janë lojrat evropiane ku pritet të marrin pjesë me një numër të madh sportistë, të cilët po ashtu do t'i dërgojnë në përgatitje në kampet më të mira ndërkombëtare në mënyrë që ata kur të marrin pjesë këto lojra, përveç që do të fitojnë medale shumica e sportit, do të blejnë edhe për kualifikim në lojrat olimpike Paris 2024, siç është në këtë rast boksi me Nieta Sadikun dhe boksierë të tjerë. Pastaj kemi edhe festivalin olimpik evropian për trim Maribor 2022 që mbahet në Sloveni, janë lojrat mesdhetore në Rër që mbahen në Greqi dhe kështu me radhë, pra janë katër projekte, pastaj janë aktivitetet vendore, nga muaji qershor, nga muaji i ardhshëm shkon na pritet ceremonia e laureatëve të vitit. Një ceremoni që mbos çdo vit dhe që e mbyll realisht vitin e kaluar dhe që i shpërblen gjithë ata që na kanë sjell suksese. Pra shumë suksese, edhe shumë sfida. Mirë, një koment për këtë sheshin tashmë fund paraset, përshëndetem. Unë besoj ju ka ra edhe juve sportistave, a? Këtu me dalë me familje dhe... Unë po besoj ishëm që jo vetë mund, që është diku hera 4 ose 5 që dalë, po ka edhe shumë sportist dhe njerës sportit. Po të përse edhe si komitet keni dalë me fëmi bashkë në këto sheshe edhe... Sigurisht gjo herë kur ka hapësira të tila për të arktuar janë të mirësorë dhe për familjarët, për sportist dhe së dëmës për fëmije të cilët mundohen të largohen sa më shumë nga rrugët e këshia, nga plori dhe nga makinat, mirë që t'jenë në hapësirat të tila dhe t'arktuar me familje. Fëmijët e ka pasë edhe këtë hapësin deri më tash pa makina, kështu që ka qenë sikur më pari zhurfshë me fëmije dhe me të lumëtur dhe me gëzime. Faleminderit shumë, ishte shumë kënaqësi që ishit sot pjesë e emisionit. Faleminderit edhe ju për kohën. Faleminderit shumë faleminderit. Të nderuar shikues, ne do të dëgjojmë pak muzikë, më pastaj do kthehemi edhe dalin nga dalë kështu ta përfundojmë emisionin për sot.